Ministri i Drejtësisë i Danimarkës shprehet se marrja me qira e 300 qelive të burgut në Kosovë do të zgjidhte çështjen shqetësuese të vendit të tij mbi popullimin e burgjeve. Nik Hakerap në shkroi një pakt me homologin e tij të Kosovës Albulina Haxhiun. Hapi i parë përpara se marrëveshja të nënshkruhet në fillim të vitit të ardhshëm e më pas të ratifikohet nga parlamentet e të dyja vendeve. Ministri Haxhiu shpreh se Prishtinës do t'i paguhen 210 milion euro nga Danimarka për një marrëveshje 10 vjeçare që do të financojë sistemin e drejtësisë të Kosovës dhe projektet e energjisë së rinovueshme. Ministri danez u shpreh se të burgosurit që do të transferohen në Kosovë do të jenë të dëbuarit nga gjykata në Danimarkë dhe jo të dënuar për terror apo për krime lufte. Organizatat jofitimprurëse të Kosovës që monitorojnë sistemin shprehin shqetësimin se transferimi i rreth 200 të burgosurve nga burgu i Gjilanit për t'u hapur rrugën të burgosurve danez do të mbipopullonte burgjet e tjera. Një gardian danez do të drejtojë objektin e ri me 300 qeli, i shoqëruar nga një shqiptar, e pa ashtu do të zbatohen ligjet daneze.